Hey guys! Welcome back to FunKidsCollection.com. Gusto tatahapim ko to D.I.YAAASS OMG Series 2. Kato Kimi Candylicious and Busy Baby. Wow! Kato Kimi Candylicious the Busy Baby tatilat tatihapim kutiatsot tatashoim surprise at chayan tapavshira inside. Chandroni mane shikim takancham. Let's start with Candylicious. That's little sister, Candylicious little sister. E këto janë 3 personazhet e series 2. El Girl, Candylicious, Miss Independent, and Busy Baby. Ne kemi Candylicious dhe Busy Baby për sot që do ta hapim. Candylicious. Wow, she's so beautiful. Got so many surprises. She is amazing, beautiful. Let's remove her packing. Leta hecin nga paketimi. Ikato Kimi OMG Big Sister. And she is Candylicious. Wow, she's got such beautiful hair. Nice braid, half pink, dhe gjysma tjetër e verdh, dhe baluket I ka në ngjyrë të kaltër. Wow, sa e bukur! Here we have her stand, dhe surprizat të cilat do t'i hapim. Gjithashtu, there was another magazine in there called Fashion BB Spring 2020. Let's open it. And it says, when you're feeling all the feels, sharing can sweeten up your day. February 18 to March 20. Spring of 2020. And now it's time to open the surprises. Këtu kemi të gjitha surprizat. Kemi një krër. We've got an LOL OMG comb. Le të shohim çfarë kemi këtu brenda. Oh, është një xhaketë shumë e bukur. Pra këtu kemi xhaketën. Oops. Super adorable. BB Boutiques. Her backpack.
është çanta e saj. Gjysmë lepurush, gjysmë arush. It is half a rabbit and half a teddy bear. Here is a zipper. It's her backpack. Këtu keni fundin. We've got a skirt. Oh, so beautiful, very cute. Sa I bukur. Shumë I bukur. Wow. Le të shohim se çfarë kemi këtu. Kjo është kutia e këpucëve. Numri I këmbës is size 6.5. Let me happy. Let's see. Here we've got her boots. Super adorable. Shumë e bukur. Let's see our last surprise, I believe, to be her jewelries. Yes, here we've got her jewelries. Këtu kemi bijut. Këtu janë vatët. Wow, shumë të bukura. Dhe tani është momenti që të dress up kukullën ton. Qëndroni me ne, do vim përsëri tek ju. Are you guys ready? Candylicious is coming out of the dressing room. Wow! Very beautiful. Look at her. Wow. Her backpack. Lite të flokëve. Shikoni. Her earrings are so beautiful. They look like cupcakes. Yes. Her necklace. Her outfit. Her shoes. She's in high heels. Wow, very fashion. Shumë moderne. Amazing. Super cute. Dhe tani është radha të zbulojmë tjetrën, e cila është Bisi Bibi. Le të hapim Bisi Bibi dhe të shohim fustanet ose më mirë pantallonat e saj. Qëndroni me ne. Bisi Bibi. Wow, sa bukur. Oh. Këtu kemi kukullën Bisi Bibi. Wow, those braids are so long. Gërshetat e saj janë shumë të gjata. Ajo ka shumë flokë dhe të zeza.
Gjithashtu këtu kemi surpriza. E këtu kemi Busy Pipi jashtë nga kutia dhe gati për të veshur. Le të shohim se çfarë surprizash kemi këtu brenda dhe pastaj të veshim kukullën tonë bukuroshe. Këtu kemi LOL OMG krërin, Fashion magazine. This is fashion magazine for our baby, busy baby. Things don't always go as planned, but trust that they will work out. Wow! Sa thënie të bukura. Atëherë le të hapim surprizat. Është instruction. Çanta e Busy Pipi. Shumë e bukur. Këtu ka një drytë të vogël. Shumë e bukur. Kemi këpucët. Palë këpucë të verdha dhe me taka të larta. Shumë të lezetshme. Very cute with laces. Këtu duhet të kemi her jewelries. Po kemi një palë syze. Wow, fancy, fancy. Sa të bukura. Kemi vathët, her earrings. Dhe varsen her necklace në formën e zemrës. Let's see her outfit now. Wow, we've got her jeans. Shikoni kombinoshët e saj. Jeansa. Këtu kemi dhe një qelës. Dhe vathët janë në formë qelësi. Shumë e bukur. Wow. Cute. Le ta hapim tjetër. Dhe këtu është gjaketa. This is a jacket. A beautiful jeans jacket. Very nice. And now it's time to dress her up. Let's go in the dressing room. And we will give all the clothes to her. Le të varim rrobat.
Okay, dhe tani është rada që të visheni. Alright, are you ready? Yes, I am. Okay, 1, 2, 3. Ayala! Wow! She is amazing. Look at that. Look at her earring, her jacket. Look at her blue jeans. And the purse. Wow, shikoni çantën. Sa e bukur. Gjithashtu, këtu keni edhe syzet. She is very fashion. Wow. Është shumë moderne. Këto dy LOL OMG janë shumë stylish. Very, very cute. Shumë të bukura. Well guys, thanks for watching my videos. And don't forget to subscribe on Fun Kids Collection for more LOL and surprise videos. Kjo pra vogëlushi ishte e gjitha kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni këtu në Fun Kids Collection për më shumë LOL OMG Big Sisters. Shihemi në videon tjetër. Mirupafshim. Bye Candylicious. Bye Busy BB. Bye our friends. Bye. Mirupafshim.